Ata që du me të rëgu në njarit vogël që ka lidhe për njerëzit të cilët e përmenin Allahun shpesh, që e kanë kujtesë Allahun gjithmonë, nuk e harrojnë Allahun asnjëherë. Ke ku shkojnë ata nuk e harrojnë Allahun, qoftë në shtëpi apo në qarshi, qoftë me shok apo mos më kanë bashkë, qoftë me shoqëri apo në vetmi, ata nuk e harrojnë Allahun xhaleshanu. E ata që nuk e harrojnë Allahun xhaleshanu, Allahu subhanahu wa taala si shpërblen dhe asaj edhe Allah nuk e harron. Qoset më të vështira edhe më të rënda. Ai i cili harron Allahun edhe Allahu e ban për me harru veten e vet. Më kujtohet një rast, ka qenë një sahabe, ka pasemin Hudejr. Hudejr. Që ki sahabe, këtë njare ka transmitu një djetar në librin e vet, si Fatu Safe, një farë djetar i një gjozi, ka jetu para një 8-9 shekove, para 8-900 viteve. Ka të regu për që të sahabe në cili ka pasemin Hudejr. Që ki Hudejri ka pas hal, ka pas brenga, ka pas dert. Me i darës su kanë mirë, a me kusht ekonomike i lisë, që i thujme në të na me i darë. Edhe duke qaj dertin me një shoke, me një shok, dhe i thafe, që të hame kambe, a thua val, kush mjep mu e rrugdalje, zirje. I kanë thanë, valla, vetëm Muhammedi a.s. thanë, ajo është Medine, a ajë 100%, qëfar dertin, halin, mja kajt, me emër të Allahit, nuk këthen shprast. Para në najtë të kush, të Rasullullahi. E, njëri ma i mirë fëtyrë tokës. Njëri ma i mirë fëtyrë tokës. Inshallah në mërë mali për pengamin Allahot. Sajtë cili e mërë mali për pengamin Allahot, Allahot nuk e shgënjën botën qeter. Ndoshta këtë dënja, s'kena pas fatë me pa pengamin Allahot. Një po, inshallah, botën qeter ka hisë më të mirë. Ka shije më të mirë me pa pengamin Allahot. Allah në bëfë nësep me pa pengamin Allahot. Kur shkon me pa pengamin Allahot, ky nuk niset dhe, po niset me disa shok. Thuhet se niset me 50 veta, po 60 veta e bat një karavane dhe niset të Rasulullahi alayhi sallatu wassalam. Edhe kur shkojnë atje, i thojnë, ja Rasulullah, qitë dertë e kjena, qitë gale kjena, qitë brengi kjena, si kjena pun të mirë me i dare, pe amirë Allah t'i ndëgjën kre, një nga një, edhe i pretë mirë, i ndëron, i respekton, si kur musafir që respektohet, për Amerika ndërru edhe në fund, pasi që i ka përcir, duke i përcir, krejtve i ka dhonë ka një farë hedije, se kanë kajtë dërë, ja ka mush një hedije, që ka pas ushqime, roba, tesha, ka një paket pako, krejtve e ka dhonë, Hudejrin e ka dhonë, ky, pja konë dërtin, ky kryesori që i kanë zitë krejt, mas funi, Rasulullah i për haron këta. Para më nëjë më këndu u shpenere. Qka? Po ta ka i kalëzit dhirtin. Sonë si kam punë të mirë, edhe masë mundi kretve për shpërndon, nërsa masë mundi mu për maran. Mirë po ki Hudejri, s'ka thënë është tonë. Ja. Hudejri, kër i ka pasë e ketve, ju ka dhënë hedije, këti si ka dhënë, ka thënë vete, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wa la hawla, wa la kuwete illa billah. Këtë lutje këni një, a, këta e përdorë me shpesh namaz, ashtu? Mirë për që këtë lutje ka historinë vete. Subhanallah, në përshka e përdorë me. Dhe shka shka në mahanit, në curit, Subhanallah, shka ndole, dhe të kanë, Subhanallah, së në arë për amirë Allah. Tha, minjer, Elhamdulillah, falendrimi të përnë Allah, Allah e di shka shka më shifet, urëcija në këtu, pëse më haroj. Edhe, nuk i metë rrugdale qeter, la ila ila Allah, vetëm në Allah. Allahu akbar, Allah ish maj madhi, wa la hawle, wa la kuhle, te illa billah. Nuk ka rrugdale dhe zive, vetëm se me fuqinë Allah. Edhe janë këthy. Ky me shok të vetë, duko këthy rrugës, ky shpeshton shpesh këtë dhikër. Subhanallah, wa alhamdulillah, wa la ila ila Allah, se haron Allah. E shpeshton njerë, dyerë, tërerë, njerë prej frigës, njerë prej mërzijës, njerë prej galës, zdi sa, deri sa, i bat e lezeq me kjo dhikër. Se një maj kanë qëmë, duke ju bëj lezeq që më rrugës, i del një fjalë prej gojës, kësë lapsus. Qa thot? Një me zed hua rabbi, o zotë sa kapitalën e malë e kanë tash. Asa pasurit malë e kanë. Ngopët i dhikrit.
edhe ato hedijet ato ju e shokët vetë, kur gjasë jo dokën. Ta që ka bëjë lezet që më gupja, Allah ka thënë Kur'an, ela bi dhikri lejt të të majnë në kurup, besimtarët, kur e përmenë Allah në gupën, ha? Gupën, knaqën, janë razi, nuk e me të syri që të rëkun. Edhe, duke i thrugës, kur një dy veta, nga sahabët, duke shpejtu me kuaj, edhe vërtas e thot, ej, nalë me karavan, nalë nalën. Edhe i thojnë, cili është Hudejri? Kretë e këthejnë kryin ka Hudejri, se për e dinë kushot, se kjo është kryesuri cili i qoja tje, edhe për e dinë, kënë këthejnë ka Hudejri. Këto dy nga sahabët thojnë, ja bini hedije, të madhe, thot, mere, se këta ekipe Resulullahin, alej sato selam, kjo nuk e ka, për deri sa nuk e dit pse me prune. Thot, pse me ki pru tash mu këtë hedijen? I thot, Allahu Gjeleshanu, në përmjet Gjibrilit, e ka qërtu Hudej, e ka qërtu Resulullahin. I ka thonë, ja Resulullah, e ki arru Hudejrin, krejtë mi ke dhonë, Hudejrin si ke dhonë? A, kër e ka një këtë fjallën, i ka ngrit durët larë, edhe ka qajtë dhe ka bo një dua, ka thonë, o Zotë, ti që nuk e arruve Hudejrin, mos e ba Hudejrin më të arru të jasë njerë. O Zotë, këtë më harruan, ti nuk u më arruve, mos e bas njerë Hudejrin më të arru të jë. E kështu vëzni, aj që nuk e arruan Allahun, kur se arruan Allahun? Njerë të arruan, i aban të mira, i loj loj shërbimi, loj loj ndime i ban për kraje, njerë të arruan është bukshket, mirë po, nëse lidhësh ma ta nartë që është Allahu Gjeleshanu, nuk të arruan. Kështë fash përblimi, Hudejri se arruaj Allahun, mirë pas Allah nuk e arruaj. Kështë e në kas, pi 7 kaqile Allahu, i e ka pru hedijen, jo pi toke, ha, më ta pru dikush ekstra, e në kas, në hedije, mashallah pre Gjermanije, pre Amerike, gzimi madhë, knaci, hej, a pas të fatë prej, Rabbul Aleminit prej Allahut, si shpërblim, a e cili nuk e arruaj Allahun Gjeleshanu. Për ata na nuk du të marru asë njerë. E, ke ku qkojme nuk arrotë Allah Gjeleshanu. Për të Allah ka thënë Kur'an, fedhkuruni edhkurkum. Më përkojtoni mua, edhe unë ju përkojtoj, nuk ju arroj. U e shkuru li, më falendroni mua, tjeni mirë njës për nimetet dhe begatjet, o la të këfurun, më subani për buzas njerë. Nëse një ajet tjetë ka thënë, o la të ku nuk e ledhine nësullaj, fe ense hum e anfuse hum, o la i ke hum e lfasikun. Allah i përna të reqverit e thot, më subani besia ta njështë të cet, e arruan Allah, kur nuk i kujtoj ke Allah, hejtë së rrugës dhe përqarësi, thire zoni, s'kujtojsh, a? E Allah të banë me arru vetën të one, nga se na i kimi borë shumë Allah të rëshani, shumë borëgje kimi Allah të, para më nënë vëzët të dashër, sa borëgje kimi Allah, sa të mirë dhe animetën e ka vanë, e mira këthet me të mirë, el gjezau ihsanin, il el ihsan, e mira shpërblet, kompenzohet, këthet vetëm me të mirë. Allah në ka dhën haje, në ka dhën pije, në ka dhën e vlad, në ka dhën familje, në ka dhën shtëpi, në ka dhën shoqni, në ka dhën rahati, në ka dhën komoditet, në ka dhën siguri, në e në të rachëm, me shkuna për disa shtete, luftat një pas njëshëm, se kanë kohën rahat, në e kina këtë të të mira, i gëzojna. Aja shka ma e madhe që Allah në ka dhën iman, musliman, nuk në ka dhën gafë e tjera. E këto të mira, duhet më këthy, duhet më këthy borgjën, ha? Se në imetet Allah nuk mu mi midon në fonë, fa e në të rrë do një imet Allah, la të hësua nëse mundoni dhe të tentoni, mi nëmru begatit Allah, kur nuk i delin në fonë. E tash Allah në pas ka dhën të dhën ti të mira, duke jam ja këthy, para më nëjë nëse duke shu jebë diqka borgjë, a du të bja këthy? Ose ashtu, ose u dhe se rejnit, aj që t'jep, du t'me dhëmë, po qëfse nuk je, si ki ba lëgati parët, nëse eventualisht e takon rrugës pilak, dhvjen mare, më skaloj se mare, lësë se kanë ti borgjën. Po nësa borgjë e kemi Allah, nuk da vjen mare, a? Kaloj me rrugës t'ire zani, borgjë e kena me fa namazil, nuk në interesan. A? Sa hake e kemi Allah, edhe është në nëvlesu u, hake dhe ndiri Allah Gjereshanë. Para ta shkurt, edhe më stas gati, për kujtojnë e Allah, gjithë të momente, gjithë rastë, sa Allah nuk jaran, dhe Allah i bilja nuk jaran. Para ta është me një adjet tjetër, Rasulullah e ka këshullu një djallë të haqës e ka pas Abdullah ibn
abazit. Dhe ka thonë, të arraf illa Allah e firraha, ja arif këti shidde, o djali aqës të herë. Ka qeni vogël, ka thonë, një fe Allahun kur jenë qef në bollëk, Allahut një kur jenë vështërsi. Kur ki bollëk, një fe Allahun. Qysh, përshama Allah të ka dhe në vlarë. Edhe i të martu, gëzimin madhë është, qefin madhë. Mirë po darësme, qysh me ba? Po bajebe, sikur që Allah i ka bajene, ma se ba përzire bura dhe grave. Ma se ba me alkoholbe, jo me muzikë. Këtë ras ki bullëk, një fa Allahun. Jo mu të ranu, mas me njofë Allahun. Halo, isë në shave. Nga se ajtë cilë e një Allahun, kuron në qefë, në zimë, bullëk, Allah e një kur e në zorë. A nga ki këna më konë zorë. Ne në njerës. E shetë dur bele mbja, së provëm më të më i kam pengamer. Pas e të shka hecën rrugën pengamerve. Besimtar të hecën rrugën e pengamerve. Dhe këna me pas provëm. Shëndet, pasuri. Këna pas prova me njerëzë, me familje, me pasuri, me shterë, me zulumqartë, me munafikat. Kjo është natyrë dhe traditë e njerëzët mirë. E përda që s'provo është, mjafton që kur jenë në rahat, bajnë një punë të mirë. Mjafë Allah, Allah më të njofë të je. E nëse do një me ditë se si Allah një e robë të mirë, kur kanë vështërsi probleme, mirë u ka qenë rahati, ka njofë të Allah, ka mjasil shimë dhe një Yunusit a.s. Azit Yunusit ka qenë pejgamberi Allah. Allah e pa dërgu me një popë. Miftu njerëzit në besim të Allahun. Mi largu punëve të këshia dhe punëve të ligarë. Mirë po popullë i vetë nuk e ndëgjojë. Popullë i vetë nuk ju përgjith ftesës. U ba pra mështanë. Atërë ju nuzi u idhru, u largu për popullit vetë. Pasë që u largu, hypi me një anije me disa njerës tjerë. Dhe gjatë rrugës duke kalu, fillun deti me valgat duke orë me të madhe. Sa që pronari anijes tuët se i ka thonë, hej, dikush për neve ka bëtë një gabim, që i thënë të në popullit, në i farë ka bëhati, në farë fahi, hajde bëmi short, ku në për bjën shorti, aje let ngritët edhe, let hedhët ndeti, se fahi ma ta. Baj short, i bjën një nuzit, i vjen mare turp këti, sa i bit pronari, dhe të marë, hajde njerë të bëjmë një short, për s'dujt e pet një nuzit, për s'trejt e pet një nuzit, ngri një nuzit se bjë ty, pas ka edhe hedhët. Kër hedhët, ndeti, paramnone, a? Ska më rrug dole. E ka fshon balena e mave. Njëri është kuta shta, momentin e fundit, minuti i jetës, vdekje, në ato momente, nuk i me qëtër mbështetje vetëm Allah dhe lutë Allah dhe la ilaha ila ente subhanek in në kumë të më në dhalimin, ju drejtua Allah me formullën, ka thonë, nuk ka zotë vëtyrë tokës e cilin meriton të adhuruat, përveç ty, jo zotë ti e nja, unë i bona zullon vetës, e diktoj vetën. I bëna zullon. Nësa për Amerë ka thonë, ku ka njerëzit të lashe dhe vështërsi dhe gale brenga, nëse lutin Allah me qëtë lutjen, që është lutje Yunusit, Allah je prukë dale. E kur e bëni këtë lutje, ka nërë disa transmitime, se njëri kërë për lutë ka Allah në robi, o Zot, për i thoi ka me lashe, o Zot, një robi jatë është të lutë tyje, ka nevoj për ndimën tane. Allah të thëka, e më lashe të imi, shikone biografien, dosim të njëzë, këto me herë të në ata e apin fletore dhe të pozët, këj ka qipë të një që pas ka thonë në mas, ka bo dhikët, ka nejtë me zizet mira, ka bo vepët mira, o që nërgu ka punte në dyta, si ka bo haramët, e ka njoftë Allah në Gjereshanu, thëtë Allah e na për njoftë një tashtë, edhe Allah i ka njoftë, a? Feste gjep në lehu, ju përgjegjim lutjes Yunusi, pse? Se ka thonë Allah i kuron me pasqin Yunusi për atyre njerëzve, që nuk ishte bo punt mira, a marët? Lelebi dhe afibat një lajomi ju bathun, kishtë e met në barku në peshku detit, të rëndinë në kiametit. Po shka? Ky pas ka po zahire, ka po punë të mira më herët, e ka mush bagajën me punë të mira, kurin zërë, a shikoj me dosjen, dhe Allah ojnë në mund, të kundrë tërë, nëse për atyre që nuk ka po punë të mira, nuk e një Allah. Argument? Ju dini faraunin, njëri ma zullum qërën fëtirë tokës, nuk një historia, njërë zore, si kurse faraunin. E që ki faraoni nuk e ndëgjoj ke asë Musën, asë Harunën, asë që i besoj. Bilaj, thoi ke, unë jam zoti i maj malë, ka qenë me ndjemovi i maj malë. Edhe, ju dini rastën, kur Musa o largu me gjematin e vetë, a, me kalu ditin, ju vërsun mas edhe faraoni. Kur ju vërsun mas, Musa e kaloj ditin me gjematin, kymet midis ditit, fillun mjarë valet e ditit, me të madhe, këj përshet se s'ka rrug dale, në atë moment për lutë Allahun, kësht? Farauni, e men të birabi Musa vë Harun, a i besojë në Zotit Musët dhe Harunit që mërët në thirke. Mirë për Allah, shka i tha? Elan, vë qatë asejt e kabli, ata është ka orë momenti, a Farauna, ndërsa mërët nuk më njëshme,
A nuk më njefë shemë arët, por ata, kur jemi tash në ena kohën, ku kena, qka rati, kena komoditet, kena më amë, kena me pi, as luft, as të lashe, në tha Allah, fa namaz, hajde në bezdisat hajde, hajde të pun të mira, se vallaj, ku kena pas dhe një vështërsi të lashe, Allah në që Allah nuk në spravon, po nëse ndohë, ti s'ki ku më ja adresu, adresa e maj mirë është adresa Allah, njerëzit nuk njofin adresa, t'japin ketë gabime, njohë nuk kanë vështërsi të mbyllin derën, a te Allah e ki open, e ki hapër gjithë mund, teri sa nuk jë vdekja edhe shpirti ndërkore, te Allah e ki open, qene ki, po Allah, bile Allah u Gjeleshanu, se u karë disa transmitime, a disa Allah u gëzot me një robi cili ka qenë mërë, ka bë punë të liga dhe të këshia, pastaj është vendosë, është vendu se ka më këthy, ka puna e hajrit, ka thonë për Amira Orë, shemë dhe këti një jutë i cili ka bë punë qia, i përngjohën ka thonë si kurse në shembët, i cili një gruje, një nanë, e ka pos një fmi. A e fmi e ka qenë, a i pëndëgjushën dhe nanës, ka bë të lashe, ka bë punë qia, dhe i sa thotë nana, o djallin, mos unë bë të lashe, re urtë, mos unë bë pëndëgjushën, mos e nëse ma bjen punën të rektu që të në poblë, një ditë ka më të përzonë për shpije. Kënë nuk ndëgjohën, se ndonë, nuk e respektonë, banë sa për një, dy, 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 së në banë nana, dhe sa e dëbën për shpije për zemë. Ku delë kë? Delë të shokët. A më kur delë të shokët, shokët një ditë e manë, dy ditë e manë, tre ditë i banë konak, një avë. Ma shumë nuk i banë konak shokët. Edhe do shokët edhe për zemë. Edhe kë, kur delë për shokët vetë e ullë pukën, nuk i met adresë që jetë vetëm se të nana. E petë të konak i vetër, të kolibja vetër. E ullë kokën i pendum, i vjen mare. Do më këthi të shpia të nana me vjen mare. E ullë kokën dhe ecë rrugës, e pes ka me nana. Që nuk bat nana s'ku shas bat. Shuki, me gjithë respektin, mirë pas bat nana. Edhe kjo i pendum me keqar dhe pishman, kur këthe këtë dera shpijes, vjen të pragi derës edhe re. I vjen mare, me truki derën, që mja qenë, nana, i vjen mare re. Deri sa të këtë ma qile nana derën. E nana duke ne, duke punu, i vjen momenti që asë i për me qilderën. Kur e qilderën, rasisht, kur e shë djali. Edhe i thot, o birje, sërët kam thonë ty je, mos u baj pa ndëgjushëm dhe i meje. Sërët kam thonë, rri urtë, thot për Amir Allah, shka va mërbenja. Nona kërë shetë, ladin tashëm ka pendu, i ka rapishmonit. Shka va mërbenja, nona e mërë tashë, dhe për shpizmo, ka mu gjutë zjanë, shka va mërbenja. Kur tashë e nona e vladin qa shpise, e shpirti shka, Për më Allah, dhe të hajde e vlad. Allah është maj mërshishëm dhe robit vetë, se nana ndaj e vladit. Sa do që ki bët gjuna dhe harami për në këshia? A më një ditë, pëndosh, kanë zemra, i bjën pishman shak i bët. Si që dhe për Allah, Allah më shumë gëzohet, se nana ndaj e vladit. A më me kusht, sinqeresh më pëndu. Për ta mësta zga shumë, lusë Allah në gjeleshanë, gjelle gjelalu, Allah të nabaj për aty ishka i përmin në Allah. Nuk arrojnë në Allah në asë një qasë. Qoftë jetën satanat, qoftë kur kema veshtërsi. Qoftë kur ina në publik, qoftë kur ina në vetëmi. Nuk arrojnë në asë një qasë, nëse ado Allah i mësë më naru. Këtë dunja, e asë natën e voret, asë ditët e gjukimit, më e banë në Allah dhe Allah i shpërleft. Alhamdulillahi, Rabbil Alemin. Allah i shpërleft. Më banë në Allah, Allah.